Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuar ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Boçi. Shumë kënaqësi që jemi me mua në 7:05. Në fakt, shumë i përqendruar edhe te çështjet e arsimit, duke qenë se vini edhe nga radhët e pedagogëve. Duhet të pyes për vendimin një nga vendimet e fundit të ministres së arsimit, zonjës Besa Shahini, për pezullimin nga detyra të Mynir Konit. Si e lexoni një vendim të tillë në fakt? Vendimi në fakt ka qenë një vendim absurd i marrë nga ministria, sepse nuk ka respektuar të gjitha procedurat që parashikon ligji dhe madje ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese që i heq të drejtën ministres të gjykojë veprimin ligjor të rektorit, është vendimi 2008-s, sepse në urdhrin e dal nga ministria arsyetohet që rektori Koni ka kryer shkelje të rënda të ligjit. Në fakt, duhet të ishte penalizuar nga ministra për arsye tjera dhe jo për këtë arsye në kuptimin e interpretimit ligjor. Arsyet e tjera nuk kanë ekzistuar dhe arsyeja e shkeljes ligjit nuk ekziston sepse nuk ka fuqi të tillë ministra, ja ka hequr, thash edhe një herë tjetër, gjykata kushtetuese. Mund ta bëj pezullimin as? Për pezullimin mund ta bëj në bazë të arsyeve të tjera dhe jo të arsyeve të shkeljeve të rënda të ligjit. Po mirë, nëse rektori ka shkelje të rënda të ligjit. Po, shkeljet e rënda të ligjit, i konstaton një organ që merret për verifikimin e shkeljeve ligjore që është gjykata. Dhe një herë tjetër ka pasur një debat midis botës akademike dhe Ministrisë së Arsimit dhe kjo është zgjidhur me vendimin që ministria nuk mund të jetë ajo që të gjykojë shkeljen e ligjit nga ana e rektorit. Aq më tepër që përgjatë kohës pas 2015-s ne kemi ndryshime të kompetencave të rektorit dhe kemi një ndarje midis përgjegjësive administrative financiare dhe përgjegjësive akademike. Pjesa akademike, pjesa ligjore që përmbledh veprimtarinë akademike nuk është shkelje e rëndë e ligjit, është çështje e organizimit të veprimtarisë akademike të institucionit. Dhe shkeljet e ligjit brenda institucionit i rregullojnë dokumente tjera, është statuti i universitetit, janë rregullore, është kodi i etikës dhe është senati akademik ai që verifikon, janë këshillat e përhershme, ka një sër institucionesh brenda universitetit që merret me rregullimin e lishmërisë brenda një institucioni tillë. Dhe nuk është as pak ministra që duhet gjykojë nëse ky organizim akademik është shkelur nga ana ligjore. Si lexoni një sjellje të tillë? Një shkelje e rëndë e ligjit ka impakte financiare, ka impakte bllokuese për veprimtarinë e universitetit, gjë që nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Dhe ministria jo vetëm që e ka pezulluar, por madje në shkelje të rëndë me ligjin e arsimit lart, që ka problemet e tij, ka komanduar madje një nga zëvendës rektorët. Dhe këtu ka lindur edhe debati më i madh pasi ministria duhet të priste opinionin e presidentit, ligji në nenin 39 e ka të përcaktuar qartë. Në afat 30 ditor, presidenti duhet shprehet pas kërkesës pezulluese të ministres për shkarkimin e rektorit, nëse ai mund shkarkohet apo jo. Dhe në rastin kur kalon 30 ditëshi konsiderohet i shkarkuar dhe më pas mund që ministria në bazë të statutit të universitetit, jo në bazë të ligjit, të ngarkonte një nga zëvendës rektorët. Pse mendoni se ka bërë ministre një veprim të tillë? Pse mendojmë, nuk është i hershëm konflikti me zotin Koni, është 3 vjeçare, dihet momenti i zgjedhjes kur angazhimi i grupeve kriminale. Mendoni se është një hakmarrje politike? Po sigurisht jo vetëm hakmarrje politike, sepse hakmarrja politike është ndër rreshtat e tjerë. Qëllimi kryesor i politikës është kapja politike e një institucioni të tillë, shumë ndikues në jetën politike dhe publike në Shqipëri, sepse kemi të bëjmë me një institucion që ka kontakte të shumëfishta me familjet shqiptare, ka kontakte me grupin themi më vital të shoqërisë shqiptare, që është rinia studentore, ka kontakte me elitën e kombit, duam s'duam ne, pavarësisht metave që mund i interpretohen, ajo është elita dhe elita ndërton vizionet, ndërton idet, ka ndikimet e saj shumë të mëdha edhe tek shtresat e tjera të popullsisë, sepse opinioni i saj është opinion i performuar dhe i formuar. Dhe kapja e universitetit nuk është thjesht hakmarrja, hakmarrja është brenda, se thash grupet kriminale që u aktivizuan me Shullazin atëherë për të shmangur Konin nga gara, e vazhduan në mënyra tjera trysnim për ta larguar Konin. Konflikti ka qenë shumë i ashpër përgjatë këtyre viteve midis
institucionit të rektorit dhe institucionit të bordit administrimit ose administratorit, është i vetmi universitet ku ka pas një përplasje shumë të madhe për të ardhur në pas se u gjetë momenti. Momenti është edhe për të realizuar kapjen, por edhe për të krijuar, sepse bashkohen shumë elemente dhe një ngjarje e cila mund të rrheqë edhe vëmendjen e opinionit publik për shkak të situatës politike, protesta, refuzimi dhe ndalemi te parlamentit holandez. Dhe ndalemi tek situata politike. Cili do të jetë aksioni i radhës i Partisë Demokratike dhe deri sa do të shkojmë me protesta? Për të folur për aksionin e radhës, ne sot kemi mbledhjen e përbashkët kryesisë dhe ish grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të vendosur hapat e mëtejshme të aksionit ton politik, organizimit protestave, të mënyrës së intensifikimit të protestave, të shtrirjes tyre në gjithë Shqipërinë apo të modaliteteve të protestave, dhe gjithçka do pritet zbulohet pas orës 12, momenti kur është mbledhja, ndërkohë do të ngelen sërish protestat opsion? Apo kjo është vetëm formë tashmë? Vetëm ja rrugë, sepse nëse ju keni zbuluar në një rrugë tjetër për gjatë kësaj kohe. Mund të kishit grevurie për shembull? Shaka, po jo, grevurie për çfarë, domethënë? Në mos grevurie, një grev mund ta kishit, sepse greve kishit në 2017. Jo, në momente më decizive tjera dhe në grupe më të vogla. Më shumë se sa djegje e mandateve? Ndërsa, jo, po s'ka lidhje me situatën në greva urisë, bëhet në brenda institucioneve caktuara, ne jemi jashtë parlamentit, nëse do ishim brenda do kishte një sens, ndërsa tani jashtë nuk bën sens, them që ka metoda tjera dhe mënyra tjera, pasi ne kërkojmë që t'i bijmë derës arsyes qeverisë e cila nuk pranon të hapet dhe kur kjo derë nuk hapet, atëherë ka mënyra tjera për ta hapur. Dhe në fakt protestat do vazhdojnë, forca e tyre është në rritje, nëse ne shohim pjesëmarrjen dhe intensitetin, majoranca ka syzet e veta, ndërsa publiku ka shikimin e vet pastër dhe e sheh shumë mirë që pjesëmarrja ka qenë masive në 16 shkurt, në 16 mars, në 13 prill, por gjithsesi këtu lind një debat, ne nuk hym konkurrencë me vetveten. Për mua personalisht nuk ka rëndësi fare sa janë numrat përgjatë këtyre datave. Unë e shoh protestën ke cilësia e goditjes dhe forcës saj dhe në këtë këndvështrim do thoja që protesta e 13 prillit ishte në aktet e saj edhe më e fortë se 16 shkurti dhe më e fortë se 16 marsi, dhe këto akte, që janë akte zemërimi qytetarët, mënyrës shprehjes tyre, mund të kalojnë dhe të agravohen tej, sepse fakti që qeveria nuk kërkon të dëgjojë zërin e arsyes së masës, sjell atë që konsiderohet më pas edhe konflikt civil. Dhe frika ime është që Rama po tenton ta shtyjë të gjithë situatën politike në një konflikt civil, në një përplasje të pashmangshme, sepse për shkak dhe të profilit tij politik, mënyrës si e ka ndërtuar sundimin e tij brenda qeverisjes dhe mënyrën si ai nuk dëgjon, kërkon që mos lëviz nga pozicioni, është i tejskajshëm pozicioni i tij si drejtuesi i qeverisë, dhe kjo patjetër që çon në një përplasje akoma më të thelluar. Po paralajmëroni protestat të dhunshme? Protestat nuk paralajmërojmë protestat dhunshme, sepse gjithmonë mundohen të na kapin në deklaratat tona, po agravoni ju, jo, është pjesë, ne gjithmonë kemi thënë është pjesë e zemërimit qytetar, është mënyra e shprehjes së këtij zemërimi dhe një herë tjetër unë thash paksa në mënyrë figurative, por duhet ta them dhe në mënyrë të drejtë për drejtë. Kur sovrani kërkon t'i dëgjohet zëri dhe zëri nuk dëgjohet nga ai që pretendon që është aty, por e ka vjedhur sovranin, atëherë sovrani gjen rrugët e tij që ai ka në dispozicion. Protestat asnjëherë nuk janë hapa pas. Nëse ka dhunë, nëse ka incidente, konfrontime, ka interpretime, ka provokacione, dhuna deri tani nuk është shqetësuar shumë ajo pjesa e demokracisë, sepse dhuna ka ardhur nga shteti, ka ardhur nga policia, nga përdorimi pa kriter i lëndëve helmuese, përplasjet nuk kanë qenë të natyrës. Ne hedhim gaz, lotësjedhës dhe ujë, demokratët vrisni në bulevard. Këto janë teorira që sillen her pas here thjesht për t'u kapur pas fies barit, si mbyturi, sepse nëse ne i referohemi dhe bëjmë ballafaqimin e situatave, ne dim shumë mirë evolucionet se kush ishte Rama në janar, se kush ishte Rama në protestat e tij që godiste, vriste dhe tha që pushteti im kalon mbi kufoma, gjë që ne nuk mund ta themi dhe nuk mund ta bëjmë.
Dhe Rama e realizoi skenarin e tij sipas një projekti të parapërgatitur dhe sot nuk mund dali si ai Pilatit laj duart dhe thoi që dhe të bëj krahasime të tilla, qoftë ai apo qoftë zëdhënësit e tij. Nuk ka ngjashmëri midis protestave që ka bërë Partia Socialiste, që kërkonte me dhunë pushtetin, dhe protestave që bën Partia Demokratike. Tek e fundit ne nuk kërkojmë pushtet, nuk kërkojmë të zëvendësohet Rama me Bashën, por kërkojmë që të realizohen në Shqipëri zgjedhje të lira dhe të ndershme, për arsye shumë e thjeshtë që majoranca është kapur me fakte, me prova nga antimafia italiane, nga prokuroria, duke vjedhur votat, vetë kryeministri, ministrat janë të përgjuar dhe të faktuar në vjedhjen e votës. Unë se kam dhe të një sot. Të kërkoj shumë djesë. Të kërkoj shumë djesë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, të kërkoj shumë Shumë faleminderit. Stafi 7/5 dhe si Vizion Plus të urojmë edhe 100 vite të tjera të lumtura. Shumë, në fakt nuk e prisja aq më tepër në pjesën e bisedës politike. Ti ke kaluar pjesën më të madhe të jetës tonë në Vizion Plus, e urojmë që të kemi sa më gjatë. Edhe 100. Shumë faleminderit. Falenderoj 7/5. Falenderoj stafin, falenderoj Vizionin. Më emocionuat e kam njësë shumë 12 natës me të qara, kështu që nuk do emocionojmë tani. Faleminderit. Shumë faleminderit, Marcë, shumë faleminderit. Mirë, se tani nuk vazhdojmë dot as me protestë. Jo, vazhdojmë sepse në fakt më pëlqen që shohim gazetarët emocionuar, se ju jeni mësuar në studio, se ju na keni parë shpesh të emocionuar edhe e realizoni atë kënaqësinë kur është dikë të emocionova, kështu që falenderoj për të. Tashit, më thënë unë po vazhdoj ligjërimin tim, ndërkohë ti po deshe të gjoje, po deshe përjetoj emocione. Po nëse do na heqin këngën në sfond që do futemi sërish në gjendjen e bisedës. Pra nuk mund të ketë krahasime, qëllimet tona janë qëllime krejt të tilla që përfshin të mirën e dyja palëve dhe të Partisë Socialiste, majorancës dhe të opozitës në spektrin politik saj për të realizuar pranë Shqipëri zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe ku vullneti i sovranit të mos jetë i deformuar as nga krimi, as nga blerja, as nga shantazhimi i administratës, as nga heqja e kapeleve të policisë dhe lëshimi i saj në terren për të rrëmbyer vota për pushtetin që është në moment Po sa do të shkoni me protesta, zoti Boçi, sepse i Trumpi në një qendrim për shembull ju organizoni protesta, ato mund të konsiderohen nga ana juaj protesta shumë masive, reagimi i fortë nga qytetarët, majoranca bën sikur asgjë nuk ndos, sikur janë në kushtet më normale të mundshme, sepse ndërkohë në parlament vazhdojnë edhe plotësohen vendet që ju lat bosh dhe thonë do të shkojmë në zgjedhjet e 30 qershorit të qetë, ndërkohë që ndërkombëtarët tonë për ne qeveria është legjitime, parlamenti është legjitim. Prandaj shqetësimi im kryesor është që Rama në atë mënyrën dhe filozofinë e tij qeverisjes dhe të bërit opozitë po e çon vendin drejt konfliktit civil. Ka qenë një person që ka produktuar dhe në opozitë konflikt civil në mënyrë artificiale, të atyre ngjarjeve që i referohet edhe tani për t'i përdorur për shpëtuar situatën që ka përpara dhe mosdëgjimi i sovranit, i pjesëmarrjes, i akteve të protestuesve dhe mos reagimi i qeverisë dhe insistimi saj për shkuar e vetme në zgjedhje si majorancë patjetër domosdoshmërisht që të çon drejt një konflikti civil dhe nuk është Partia Demokratike që po e shtyn këtë dhe po e kërkon një gjë të tillë, është pikërisht majoranca. Tek e fundit një majorancë është zgjedhur që të arsyetojë dhe të shohë të gjithë situatën ekonomike, tërësore, sociale në Shqipëri, të reflektojë tek e fundit kryerja e zgjedhjeve të parakoshme është një modalitet demokratik. Zgjedhjet e parakoshme shëndoshin demokracinë dhe shumë vende demokratike forcinë e demokracisë tyre nuk e kanë tek stabiliteti i mandateve 4 vjeçare, por tek organizimi i zgjedhjeve frekuente, jo më larg se vendet e tjera, afër nesh është Italia, fqinje, e cila në ekzistencën e saj nuk ka rëndësi fare. Ata bëjnë zgjedhje, por janë në ekonomia ndër ekonomitë më të forta në botë, tek shtatja apo tek 10-ja ke G10 dhe vazhdojnë të jenë lokomotiv e ekonomisë europiane. Pra kjo do të thotë që
politika shëndoshet dhe demokracia shëndoshet, aq më tepër ne kemi nevojë që të realizojmë zgjedhje të tilla. Kemi Kosovën që ka bërë rrezik zgjedhje më shumë se sa ne në vitet e më të pakta të demokracisë saj dhe ekzistencës si shtet, dhe vazhdon të ketë soliditet politik më të madh se sa vendi. Mendoni sot se kanë kaluar 2 muaj nga momenti që vendoset për djegjen e mandateve. Mendoni se është veprim i drejtë? Do me thonë ishte kjo karta kryesore që kishte në dorë dhe ndoshta unë cituat Jo karta kryesore, por ishte veprimi ose karta e detyrueshme. Dhe kur është e detyrueshme nuk është karta kryesore, ishte një veprim i domosdoshëm sepse parlamenti kishte dalë krejtësisht nga funksioni i tij, në atë parlament nuk konsiderohej as zëri i opozitës, nuk mund të merrje në interpelancë as kryeministrin, as ministrin, nuk mund të funksiononin as komisionet hetimore, që janë një pjesë e detyrës dhe themi e funksionimit kontrollues të parlamentit, sikurse nuk ekzistonte debati parlamentar për të konsideruar një zë përfaqësues të një pjesë të madhe të popullsisë që e kanë votuar opozitën për ndryshime të caktuara ligjore dhe për shumë gjëra që ndikojnë pikërisht në zgjidhjet ekonomike dhe sociale. Ne kemi kërkuar vazhdimisht ndërhyrje të tilla, qoftë në buxhet, qoftë në ligje tjera, nuk janë konsideruar. Madje u tentua deri aty sa zëri i opozitës të mos dëgjojë fare në parlament me drejtimin absurd që i bënte zoti Ruçi dhe me urdhrat politikë, ndërpritesh fjala për procedurë, në fjalën e kryetarit opozitës nuk ishte hapësirë që ai të shprehte të gjithë opinionin e tij në raport me politikën aktuale dhe gjithçka u shndrua pastaj në një domosdoshmëri, pasi parlamenti ishte shtojca e ekzekutivit dhe miratonte dhe ligje madje antikushtetuese, antiligjore në mungesë të institucioneve të rëndësishme siç është edhe gjykata kushtetuese apo gjykata. Rama thot, hajde ulemi në tryezë dhe diskutojmë, japim zgjidhje këtij ngërçi politik. Është e gatshme opozita që të lëshojë diçka, sepse ajo çka ju kërkoni është shumë në një realitet në Shqipëri, ti thuash kryeministrit të vendit, liderit të mazhorancës që ikti tani dhe hajde zhvillojmë zgjedhje pa ty. Domethënë duket sikur që kur e dëgjon duket sikur është gati e pamundur që të realizohet diçka tjetër. Jo fare, sepse është një element, një demokracie funksionale, pasi nuk është një kërkesë që lindi në mënyrë kapriçoze, na u tekne dhe vendosëm që Rama s'duhet të jetë, por është argumentuar që Rama nuk mund të jetë, nuk duhet të jetë. Është ai që mban të lidhur nyjen gordiane të lidhjes së politikës me krimin, është ai elementi kryesor që shpërndan interesat e grupeve të caktuara edhe grupeve kriminale, është ai që ndërlidh të gjithë fokusin ose të gjitha networket e tjera të rrëmbimit, blerjes dhe të shantazhimit të votës. Është ai tek e fundit nga mënyra se si është ndërtuar dhe piramida politike në Shqipëri që drejton gjithçka, qoftë edhe në dhënien e ideve, qoftë edhe në realizime konkrete, sepse përgjimet e dosjes 184 kapin dhe zotin Rama, interceptojnë dhe atë që është duke folur pikërisht për blerjen dhe për marrjen e votave. Dhe përderisa zoti Rama është përshfaqur në një statur të tillë, një kryeministër që vjedh vota dhe që vjedh shqiptarët, po si mund të bësh një negociat me atë që ka vjedhur votën për t'i thënë që ti tani do reflektosh dhe ai do betohet që unë nuk do vjedh, por ti ke mekanizma për ta kontrolluar. Kuçi del me shpirtin, po pikërisht heqja e këtyre mekanizmave ose këto mekanizma kur janë të gjitha në dorën e qeverisë nuk mund të ekzistojnë, sepse mekanizëm sot i rendit është dhe policia, është policia shtetit, por që krimi bën kërdin, ndërsa qytetarët arrestohen sepse dalin për të kërkuar drejtat e tyre. Pra kemi një shformim të mekanizmave dhe kjo është ajo pabesueshmëria që është ndaj kryeministrit, prandaj ai duhet largohet sepse është një argument plus ky dhe është kusht i vendosur, i panegociueshëm nga ne. Me Ramën kryeministër kjo gjë nuk mund bëhet sepse faktet kanë treguar që Rama nuk heq dorë nga kapja me thojmë pas karrikes pushtetit, është dëshira më e madhe e tij, nuk heq dorë nga bashkëpunimi me krimin, nuk heq dorë nga
rrëmbimi, grabitja shqiptarëve të karakterit ekonomik dhe të karaktereve të tjera. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Në fakt do të jemi të vëmendshëm nga Aselia e Partisë Demokratike se cili do të jetë vendimi i radhës që do të merrni. Protestat ngelen opsioni tashmë kur do të jetë data e radhës që do të jetë protesta tjetër kombëtare e Partisë Demokratike do duhet ta mësojmë sot në orën 12. Faleminderit edhe një herë, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Edhe për mua dhe 100 tjera. Faleminderit. Më lejoni edhe një herë që të falenderoj stafin e 7:05-s edhe Vision Plusit për këtë surprizë. Në fakt nuk e prisja fare, nga 30 vite të jetës time, 12 vite e kam kaluar në Vision Plus, është një familje shumë e rëndësishme për mua, kështu që faleminderit edhe për surprizën. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në potën 1 kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.